i është thyer gjallëria minaturit. Kaq shumë basketbolistë duke stërvitur, ka kohë që nuk janë parë në palestër. Klubi Treça pas një periudhe të gjatë nis së këndeluri. Kemi arrit një marveshje me Telekomin, cilin në kanë pas edhe vitin e kalum, edhe me disa bizneset voglat, cilet ata në kanë premtu se vazhdimisht do të na, jo në nështë anaj shumë të madhe, mirë po vazhdimisht do të na përkrojnë financiarisht. Mjetët cilat i disponojmë, i kemi të garantuar edhe më thonë pagat deri në fund kampionatit. Falë stabilitetit financiar, klubi ktheu pasurin që pati. Me rëndësi domthonë që këta djem që kemi pas klube tjera janë kthyn domthonë trip, është fjala domthonë për Samir Zekiçin, Arjan Tahirin, Emir Tahirin dhe Besnik Azimin. Domthonë që këta janë kanë qenë edhe bazë kryesor domthonë edhe vitet e kaluara. Për momentin do të mundojmë të him play-off, do të jetë lehtë. E kur Treçës i kthehen parat dhe basketbollistët, atmosfera është e garantuar. Kështu ishte ditë më parë. Veçanërisht domthonë Turcitën, cila ka qenë domthonë shumë e flakta ditë me pe, kështu që një i thras, po që vinë të na përkrojnë maksimalisht. Ndikimi i Turcitës dhe këtij stabiliteti në klub po i frymëzon fort edhe basketbollistët. Realisht po nim si në vitin 2012. Kur e kena fitu titullin e kampionit. Dihet se gjithmonë kanë thonë pa Treçë nuk ka ligë fort. Po presim për forcime treja, play-offi, kupa, janë dy pretendimet tona kryesore. Këto ditë minaturve ju është bashkuar për forcimi Jordan Reed nga Amerika. A i tregoj se qka po i pëlqen ditët e para në Kosovë. I like tea. Më pëlqen qaj, është diçka shumë e rëndësishme këtu. Sa i përket aspekti tjetër më kam pritur shumë mirë. Atmosfera në klub është e knaqshme, kurse unë po ambientohem nga dalë edhe pse për mua moti është pak i ftohtë. 24 vjeçari ka kontratë deri në maj, atëherë edhe kur mbaron kampionati i basketbollit kosovar për si vjet.